Përshëndetje. Atëherë sot jemi në Institutin Kulinar Le Monde dhe nga sot dhe në vazhdim do të bëjmë receta nga më të mirat që ne dim të bëjmë. Duke filluar nga java e parë, kemi të ftuarin special zotin Ismet Drishti, ku ai njëkohësisht edhe do na ndihmoj në gatim, por dhe njëkohësisht do mësoj metodat tona të përsosura në kuzhinën tonë. E kam edhe në rastin prezentoj sheftanin, dhe më thënë, është knaqësi ti jesh me të, më më përqen gatimi, e kam shumë dëshirë nga që më përqen vetë a mirë, kja është problemi, por ta qërë një nivel më lartë të gatuarin, do ishte mirë që të vija dhe kjo shkolla e kuzhinës, Le Monde, po s'kam mosh për me hyrë shkollë kuzhinë, dhe mendova që të rrish një javë me sheftanin, besoj se është një lloj shkolle, do të thotë. Do mësoj disa receta të rëndësishme, ku shija do përputhet me edhe me temperamentin tuaj. Ashtu që jeni në shumë kërkues në ushqim. Atëherë sot receta do të jetë një kundra fileto viçi me tartuf dhe kërpudha. Wow. Shoqëruar me patate bek. Ne lutem, fal, se do të pyes. Kjo kundra fileto me fileto, ku ndryshon? Atëherë, kundra fileto nga fileto ndryshon sepse vetëm nga fjala kundra do të thotë është e kundërta e filetos. Do të thonë, nëse fileto është në shtyllën kurrizore të viçit, është nga pjesa e brendshme e barkut, kundra fileto është nga pjesa e jashtme. Është pjesa ku ne marrim për zogun, por është pastruar nga koska dhe ajo quhet kundra fileto. Kundra fileto. Po, ajo është pjesa e kundra filetos. Qartë, kuptoj. Ajo ka po të njëjtën. Është pjesa e njëjtë të brxollës, po ka që marrë më pas është pastruar nga kocka. Kuptoj. Kam po thuajse të njëjtat vlera të ushqyese, thjesht fileto është pak më e butë, është më fileto është më e butë se kundra fileto. Atëherë fillojmë. Na duhen kundra fileto, kërpudha, patate baby, gjalp dhe salcë tartufi. Salcë tartufi këtu. Po, dhe fillojmë nga gatim. Në bëjmë shumë mirë që përdojmë gazin, sepse... Gazin është edhe më ekonomik. Po pra, po dhe me këtë rritje të shpimit të energjisë e elektrike që mas 800 kW dhe rritje të shpimin 420 lek. Gazin është zgjidhje, kemi të në ngrecë zgjidhje. E si të vjetë, do të mushim ujim dhe do vëmë patatës, sepse ato në marrin po më shumë në gatim. Patatë. Dhe i sa të zgjidhje patatëja, dhe pastaj ne vazhdojmë. Do kon shumë kohë, do të thonë, ka një kohë caktuar sa duhet të zbutet patatja. Diku te 20 minuta. I do patatja, ëh? Normalisht. Atëherë. I lajmë patatet. Se do t'i fusim bashkë me gjithë lëkurën. Në gjithë lëkurë. E kam thënë edhe shpesh në disa gatime që nuk ja heqim lëkurën patatës. Po sepse në vera të shkruaj se patatës normal në lëkurë. Do të lëkurë? Normalisht. Do të thonë edhe kur e konsumon, e konsumon me gjithë lëkurë. Po, normal. Sepse është e prethirë dhe mund që ne... Edhe patatë e shkuqur mund të bëhet me gjithë lëkurë. Po, e kam parë disa lokale që e servirin. Po ka... Unë kam vërë që edhe hudrën e fusin me gjithë... Po, e di pse, sepse ajo lëshon një aromë të veçantë. Ajo, kjo lëkurja e thatë e hudhër? Po, lëkura e ashtu lëshon një aromë të veçantë në ushqim dhe... Jo se i jep në një vlerë më të madhe ushqyese, po thjesht hurdhën në brënda. Hurdhëra mbanë gjitha lëngjet. Dhe nuk digjet. Dhe nuk digjet. E kupton dhe e ka vetë shenë. Atëherë, të edhe nxerja do të hedhin dhe pak kripë. Atëherë, njëkohësisht, në momentin që ne kemi hedhur patatet, fillojmë dhe me fileton e me kundra fileton e viçit. Më fal, ajo kundra fileto, për sa persona përdoret si rregull? Dgjoj, në racionet e restoranteve, po, është 200 gram për person. Për person. Po. 200 gram plus garnitura, që garnitura shkon diku te me fileton dhe me garniturën shkon diku te 350 gram. Dhe personi sepse ne nuk është se do vemi në një restorant dhe do marrim thjesht një fileto, ne do marrim një sallat, pa. një pas ose një risotto, do marrim dhe fileto, do marrim dhe umbërsirën, kështu që me sa më pak të jenë ato
gramatura, ashtu më mirë. Në që nësë kanë fillu të vetë pak peshë, a ka të i regullë se çfarë gramature duhet të kejtë në shkrimi? Normal, që tjetë normal. Jo, janë dietat ndryshme ushqimore. Balanca e ushqimeve, sidomos kur ne uqohëm produktin mish, po. Nëse e shoqërojmë me sallatën, nëse e shoqërojmë me brokolin, nëse e shoqërojmë... Këto janë balancat ushqimore që i duan në organizmi jonë dhe mbanë ekuilibrat vetë. Nëse ne ham vetëm mish, putim mish, makarona, po, hamburgerë, atë për shembull, ajo shkon gjitha proteina në trup, shkon kryesa, kryesa dhe kalorit janë shumë të mëdha. Pastaj një person si puna juaj, shumë që punoni në zyrë, po. Fillo pak nuk duhet të konsumoj shumë kalori. Kalori mund të, për shembull, një punëtori i duhen diku te 3000 kalori në ditë. Në ditë. Kurse një si puna juaj, duhet pak 1000 deri 1200 kalori. Kuptova. Në son konsumoj 5000 ata kalori. Diku magazinohen. Kalorit po të njëjtën ato janë që në vend janë. E s'ka karburant, po, qartë. Nëse në një makine që nuk punon, i hedhin karburant, ajo kuder. Kurse në marrë. Qartë. Atë, fillojmë me pjesën e filetës tani. Për fatë të mirë, kam i den që në shpërit vazhdojmë të kemi ushqime bio, paten zarzavatet e... Për mishin se jam bio. Bio është mishin se në fabrikës më dojët, po... Unë... Pa hormone bakë fjallë. Dhe dojë këtë rësia në marë dhe... Dhe ne të konsumonë në bio. Po... Fjallat bio është një fjallë shumë në marë dhe... Profesionalë. Termin e kuzhinës. Bio do të thotë që edhe viçi, edhe perimet, mos të marrë fare spërkatje. Spërkatja merret nga pjesa e... ku ne spërkasim në ujin. Ku ne spërkasim... Që aty më dikon të vaj, në gjitha, këtë gjitha. Ku ne... Në gjitha të vaj undiri kanë Shqipëri dhe goxha problemet. Normale. Kam ndryshu situata. Jo, prodhimi shqiptar, unë kam vite që ushqen vetëm me prodhimi shqiptar. Nuk janë të... Atërë. Kjo është kuriozitet, të më thamë. Pse e bëjmë me mjell? Mjelli është aji që ne produktin e imbanë sa më të butë. Sa më të butë, jo. Atërë. Dikani duhet të nëzhejët mirë dhe vajë. E vendosëm të. Vashë i përdojnë një shumë pak vajë. Për arsye, se unë tani nuk duaj që vajt i kanë dhe dhe të dominoj, të dominoj me mishin. Thjesht ajo të javin shien, ose më një të një filet, po mos të gjithin në. Atere, i të në krimë. Do të lëmë me qëllim që filet ma, të zbardhin po të këtë pjesën, apërsisht të një kishtë i vogli, anë e përqarë. Pra, po të ishte deri në gjysë. Dhe prerja e filetës që nga e tashme, me sa shohë dhe 2 cm. Atere, nëse ne duhet t'imbajmë, të t'iruaj një vera të ushqyëse, a i lëmë gjenë e pami, vera të ushqyëse, dhe në filetës të filetës dhe tjetë e tashme. Dhe ka plot personë që nuk e hanë e duhet të tekur, e të tjeku shumë. Po, atër kemi humur të gjatë. Atër kemi humur të gjatë. Qërë kemi shturë më shumë... Në trupin tonë po hamë një ushqim që... Aji nuk ka më kalori dhe nuk ka më vlera ushqyës. Kuptoj. Por a zbutet, a arrinë të zbutet me ka që... Normale. Sepse... Nëse ne e pjekim në temperaturë dhe të ullë të shumë, ja ullë në të parë. Nëse ne e pjekim në temperaturë të ullë, edhe ajo ka marrë në si përpaqe, në kalimë në kose, u shkjëmë shumë të përpaj 10-15 minuta ju në dorë. Nëse ne e duham dhe më të tjevë, më të posim dhe pak në kose. Po. Po, ne nuk të da kose. Ti e sa ne do të trojmë pjesën e kërpura. Kërpura si i hiqet. Lëkura. Lëkura.
të bishni përdore. Normal. Ju ndihmoj edhe unë pa që mos t'jem parazit totalisht. Ja. Kjo e rrë e lëmë thosht. Ja. Jo. Edhe këtë unë e kretën në të papë më dhe. Qaj tjetërit mund të shioj, mos të të mështë të kurdo. Ajde, po të të mënë e në kurdo. Ha. Po, një po. A një. Atere, po të shikojnë tani. Në momentin ku ne kodhëm kërpudhëm, vajvo eliminua fare. Po, se e thitë kërpudhë. Po, pra. Edhe kërpudhë e kërpudhë në produktet e perimeve. Gjatë. Mirë është që ne të konsumojmë. Po të konsumojmë produkte dhe kërpudhë të kontroluar, jo... Njërën dyqen? Po, në nështë, mund të marim nga marim. Në të temi që është kërpurë. Duhet a njohim, para punës, sepse mund t'jetë kërpurë nga ta që... Në do që t'na bëjnë mirë nga nga dëmdojnë organismë. Atërë, produkte tona, unë kam vite që punoj me produkte të pushuem ushqimi, janë konjaku që ju nuk e di të saj e njëtmi, është konjaku Provon. Konjaku Provon ka një histori goxha të madhe. Ju do të tonë që është Provon. Provon është mbreti lirë. Që kërë ka një histori goxha të madhe në mbretërinë e ti. Dhe kërë është gjedhur mbreti lirë, u zgjodhë si konjaku më i fortë, sepse kishim konjaku në Skënderbej, dhe ne i vëmë emrin Provon, se ishte akoma dhe më i lartë në Skënderbeju, në atë periudhë të vogël. Atëve e shuajmë produktin me konjak. Atëve do bëjmë që flasë. Gullion fortë, e kemi vënë emisionin, dhe kemi zjarën e televizionin. Ate... Elementet bas t'je zjarë, bas zjarë s'ka e... Atere kemi arritu dhej në të pikë. Në marim sfaqën e tatuzi. Po, ja se arë këmë kurios për që si përdojnë në sfaqën e tatuzi. Do edhe t'jesht një lukë sfaqën e tatuzi. Aha. Sa aromë në lëshoj të atërësi dhe me atë një garurë dhe të vogër tojmë një stafit të vogër të ujë. A, i shumë pak të ujë. A, kam bindje që ujë po të hedhë shumë që vërë edhe forëson në ishë, në të gëndë. Po, normal, e përbërën e i këshurën të pak. Atere, tuta shikojmë sa e sa është bërë gati. Êshtë bërë gati. Êshtë bërë gati. Një posisë, ne provojmë neve patatët. Edhe patatët posë dhe seri janë gati. Atere, ullim zjarin një minun. Keqim pjesën e filetot. E eliminojmë. Që mos pjesë në t'ika. Dhe vendosim në një pjatë tjetër. Pra, kaq, nuk ka nevojt bëhet ma. Jo, nuk ka nevojt. Atere. E kërpudha. Sepse, po të shikon, e si këtu, jo, këtu, bëhet fjarë për... E kërpudha, përveç e kanë gjerë dhe ushqyës e përës, po ku të ashtu vibjen të, ajo i jep akoma dhe në shumë aromë dhe... Aromë dhe shi. Që ta eliminojnë, të se ka disa persona që jo të gjitha kanë gjerë. Aromë në tatuzi, ne do t'i shtojmë pak fana sa zbusi pak. Okay.
Atere, cu salsa, pe zbăr cremoză. Ne hegim arancioare. Îmi zic că salsa ta tufii mult de gen cum ai de pe supermarkete. Da, dar cu două. Tufii fresc, pe șpagă, vă știi? Așa, pac sa, pac, ești Dico te trebuie nevoie o chimie să vii. Eu. Nu știu pe gen gen amulier. Piesa po, piesa e Canizon și pe ce do? Ce gen? Canon de pelen sau de duș? Tarco da? Can scrapar sau de duș tatu? Canizon ne fie. Po, din nezu că filu ta blevi ta trectoi. Sunt ce do? Să se tatu fi în italiană sau de un canizon. E bine, e bine po. Friction. În italiană de gen am ka japin italian ka një mënyrë tyre që produktet japin shumë vlerë. Ja. Ose në Shqipëri nga ajo që nuk i dihet vlerë ata, po ti ne të smim ju. Është më mirë. Normalisht, se po ti japim një zonjë, një familjare që ne kemi në shtëpi, po ti themi që u dhuro kartof me dha maj. Po se zdi ta ajo, sepse nuk di. Po sa ata janë këtu në atë reklama që bën shumë të ndaj në produkti. Dhe edhe që ndërë Dhe në Shqipëri që është në për e shumë të atyre? 100 qinesë të E kiles? Po, kile. Tartufi është një produkt që jeton, që prishet, që... Tartufi është kërpur. Kërpur? Po që rritët në tërësi të tërë të vënë, të dhjetë në metra në... Dhe është e po? Që të në metra në... Është të mënë si si... Si një guri vogë, por që kur e vre, ta i lëshon një aromë të veçanë. Qarë, të... Janë kërpura në tosora. Atërë, do fillojmë do kavërdisim pak patatet. Do presim dhe kavërdisim. A mbas i zihen do i kavërdisim patatet. Ti bëjmë një garnitur të lezeshme. Aha. Dhe fillojmë dhe shërbimin e fjalës. Pra ne thashën s'ka mosh për shkollë kuzhine, po një aftë këtu besoj se është shkollë mjaftueshme. Në ditë në mësosë si përdojë salca tartufit për makaronë. Po, normale. Se ati e kamë... Ja, pa fund kemi, po. Do kemi mundësi dhe javë në vazhdim. Në javë në vazhdim do kesh të skuar tjerë, po më do t'indjek gjitha në tata, se që gjdo recetë është një shkollë. Dhe është kënaj si që t'jesh me të në studio. Faleminderit. Do të kemi një... Do të tëftojmë sërish që... Faleminderit. Atëre, marim patatë dhe i pullonë. Ti nuk e kisha të gjuhën dhe njëherë, do të thonë që patatet e zjera do skuqe, do të vërdisën. Ja, në vjo së arru mëson. Atërë, pëse bëhet kjo mërë? Me qëllim që patatet e të marrë shie, se patatet e zjerë të eshte që një patatet e zjerë kaqë. Po. Për të mirë, për të mirë, të ashtë patatet e zjerë dhe du të ashtë pjesht patatet e zjerë dhe asë një tjetër, të jedhësh vetë mërza dhe pak krikëfare. Por ne flasim për për shije. Për shije dhe restoran, sepse sa më shish më tjetër produkt, aq më shumë një gjallë. Po. Aq më shumë të bën që ti sa asha. Se, në përgjësi, nënat shqiptare, ose grafë shqiptare, jam su që ta skuqin patate me vaj i nuledirë, dhe të duha, nësë me vaj u mirë i jo, sepse nuk skuqin patate, por dhe gjallë. Po patate një të vetë, jetë një shqirë dhe ca, një të unë, klasin për shqirë bomë. Qa? Francesë, po kanë të tave që e përdojnë në shumë gjallë. Po të ishën të përdojnë në francesë? Franca dhe Italia janë dy shtetë ku din të ushqe. Din të ushqe. Din të ushqe. Atëre. Ti kemi kavërdisur dhe patatet,
Atë vazhdojmë, ta shtrojmë në pjatë. A, repari edhe gjallë, nuk gatuhet. Jo, thjesht se sa për dekor. A, është për dekor. Atëre, marim pjatën. Se salcën të të kalem dhe pak që salcët të ketë më shumë jetë kremotë të më. Ta në lotët e Zotit. Lotët e Zotit. Po, atyre. Atyre, vendosim patate. Disa nga kërpullat i vendosim në pjesën e poshtme pjatës. Vendosim kontra fileton në bitë. Nga larë, sërishtë. Vendosim disa kërpullat edhe dhe patatet. Dhe sacën e mbetur e hedhim mbi. Pjatë e bukur. Atëherë, e shijshme shumë. Për ta shërbyer të klientët, ne vendosim dhe diçka jeshile. Pse do po është? Sepse duhet këtë kolor pjata. Duhet këtë kolor. Klienti, kur e shikon pjatën, nuk e shikon thjesht një pjatë dhe kaq. Ai e shikon që të ketë dhe kolor. Atëherë, kjo ishte receta e sotme. Ishte kënaqësi për të sotme. Kontra fileto me salcë tartufi, me patate belge, me kërpurdha. Tani patate belge i themi, po nuk janë më patate belge, se bëhen në Shqipëri. Në Shqipëri, qartë, po janë patate të vogla. Po, se s'ka më tani, tani edhe Shqipëria është futur në të gjitha llojet e produkteve të Evropës. Atëherë, përshëndetje nga unë Sheftani, që jemi në emisionin e nesërm. Faleminderit, faleminderit dhe ju që ishte... Faleminderit unë një urë, sova diçka, në sova diçka. Nesër do jemi pratë në recet tjetër të ramës. Mirë, mirë bafshi. Okay, e shërbërishme, e shërbërishme. Mirë bafshi.